do t'ja kem frikën ata që mendojnë ta sulmojnë territorin e Republikës Kosovës. 2460. Dhe për çfarë shifre? 2400 apo 246? 2460. Në një larësi din 4 km mund ta godas objektin Arbek, shërben për shkatrimin e mjeteve antitank. Falënderimi është për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një armë jashtëzakonisht e mirë. Shërben për shkatrimin e mjeteve antitank, tankseve të armikut, përdoret edhe për autoblinda, kundër autoblindave, përdoret edhe kundër fortifikimeve të ndryshme, është shumë e përdorshme, është portative, përdoret nga një ushtar, gjithsesi dy ushtari, ushtari dytë e sjell municionin, ja bart municionin, larësia e gjujtës saj precizë është dikon dhej 2500 metra, në një larësi din 4 km mund të godas objektin Arbek, larësia fluturimit të predhës apo shigjetës, si quhet ma ndryshe, është dikon 150 metra mbi tokë, dhe goditja e saj është direkte nga larësia, fillon me një horizontale dhe shkon në larësi 150 metra dhe kur goditet objekti, goditet drejt për drejt. 2460. Dhe për çfarë shifre? 2460 apo 246? 2460. Po dëshiroj të jenë 2460. Pasur parasysh se 246 janë. Po, pasur parasysh që televizioni i ujë edhe televizioni të Kosovës që si qojnë edhe jashtë teritorit të Republikës, thash t'ja obojnë një lajmë të mirë që janë 3.000 copa. Unë do të kisha dëshiru që në një tarme të afrëme t'ja shohë dhe Republikës Shqipërisë, Shqipnisë tonë, një sistem të tillë të armatimit, që bashkarisht t'i përmbushëm standardet, ata veçqenë në NATO, po edhe Kosovat në ndimojnë në përshpejtim të hapove në antrasim të NATO-s. Kosova po pregaditet për me mbrojt teritorin, por asisi nuk është mesaj për fqinjet se sot dëgjume dhe lojmet e vendeve fqinje, sidomos nga Republika e Serbisë, një loj friksimi, nuk ka nevoj për friksim, këto shërbejnë për mbrojtjen e teritorit të Republikës Kosovës. Duhet t'ja kem frikën ata që mendojnë ta sulmojnë teritorin e Republikës Kosovës. Është një punë e jashtëzakonshme e një grupi të oficerëve të Forcës së Sigurisë Kosovës që kanë realizuar këtë plan në atë kohë në bashkëpunim të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ushtarakët e saj që kanë qenë të instaluar në Kosovë dhe ky bashkëpunim ka vazhduar që nga ja kohë dhe vazhdon edhe tash e tutje. Unë sot dëgjova shumë nga politika dhe nga politikajt, ku si cili nga ta u mundon të merë të meritat. Unë veç ju kësha sugjeru që nëse duan të ndimojnë Forcës së Sigurisë Kosovës, letë të qëndrojnë largë ushtrisë. Forca e Sigurisë Kosovës është në rrugë të mirë, ka një partneritet të jashtëzakonshëm të trasuar që sa vite me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Se ngritja Forcës së Sigurisë Kosovës, unë kom shërbyer 24 vite, që nga 2018, unë e di planet se qysh nga kanë referu dhe nga kanë këshilu mis tonë Amerikanë dhe të tjire, ta zhvillojnë Forcës së Sigurisë Kosovës. Ajo vesh është ka shkon në qatë rrugëtim. Pra, falënderimi është për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për ushtrinë Amerikanë. Tanë është e jonë, sepse na fëtë furin dhe kemë dhe tyru shtëpije.